Ende pa u tha ngjyra e shkronjave në letrën e marrëveshjes së fundit Kosovë-Serbi në orë, njohësit e zhvillimeve politike kanë filluar të flasin për frikën dhe mundësinë që ajo të dështojë. I pari që ka hedhur këtë tezë ka qenë ish krye diplomati kosovar Petri Selimi, i cili ka thënë se ka shpresuar që edhe në marrëveshjen që u arrit në orë do të kishte një dokument shtesë në të cilin do të nënshkrueshin garancitë siç kishte qenë letra e Mogherinit për Isa Mustafën rreth stacionit. Sipas tij marrëveshja s'do të ketë fund të mirë. Nga ana tjetër, diplomati gjerman Wolfgang Ischinger, duke reaguar në postimin e Petri Selimit, ka shtuar: "Shpresoj ta keni gabim, por kam frikë se mund të keni të drejtë." Në debatin për dështimin e saj që u arrit në orë, është përfshirë edhe analisti politik Agon Maliqi. Ai ka shkruar se sa më shumë që kalojnë ditët nga marrëveshja dërmuese e të shtunës, aq më shumë mund të mendohet për 100 mënyra se si ajo mund të dështojë dhe jo si do të ketë sukses. Maliqi u shpreh se ka të ngjarë që Vučić ta marrë atë që dëshiron vërtet, që të ruajë status quo në mes Kosovës dhe Serbisë.